punsoj një njëri të aft që të ketë aftësi komunikative, të komunikatoj të aman si rob, mes të komunikatoj, të komunikoj këtë, a më bu që ki që qeshë burë, të flasi si rob, bu, jo si kafshë burë, të foli të aman me klientat, me më theje të thash, të ketë një, jo, menager burë, menager që të shesi, që komunikimi, po, të ketë aftësi komunikimi, ket aftësi komunikimi super super të sak, su tjeti prem komunikative të ti, komunikative të ti. E, komunikative. Pir.